Drejtori i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, ka ndryshuar shefat e komisariateve në disa qarqe. Shef në komisariatin numër 2 në Tiran, është emruar Lart Sallaku, i cili më parë ka mbajtur detyren e shefit të komisariatit Kruj. Në vend të tij është vendosur Elton Shabane. Në komisariatin e Shkodrës është emruar Idris Daule, më parë ka mbajtur detyren e shefit të rendit në drejtorinë e policisë Tiran. Oltiana Golli është emruar shefi komisariatit të policisë Sarandë. Klodian Kondi është emruar shefi komisariatit në policinë e Pogradecit, ndërsa Elton Alushi është emruar zëvendës drejtor për hetimin e krimeve në Vlorë.